Merret vendimi deri në këtë datë do të qëndrojnë mbyllur kufit e jashtëm të Bashkimit Evropian. Këshilli Evropian ka deklaruar se deri të paktën në mes të qershorit, vendet anëtare të Bashkimit Evropian duhet të mbajnë të mbyllur kufin. Komisioni Evropian i këshilloi liderat e vendeve të Bashkimit Evropian këtë të premte që të zgjasin ndalimin e udhëtimit për 30 ditë të tjera. Ndonse kjo do të jetë në dorë të secilës qeveri, vendet që janë në Schengen deri tani kanë ndjekur një strategji të përbashkët. Qëllimi kryesor mbetet ndalimi për hapjes së koronavirusit përmes udhëtimit, tha Margariti Skinas, zëvendës presidenti promovimit të mënyrës së jetesës tonë europiane. Pavarësisht progresit në disa shtete europiane, situata është në botë mbetet delikate, ndaj vendimet duhen marrë në mënyrë graduale dhe kufizimet e caktuara të hiqen në momente të caktuara.